Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. U sëmur nga kanceri, gazetarja jep lajmin e mirë pasi ngrihet nga shtrati. Gazetarja Rezarta Reçi ka folur për luftën e saj me sëmundjen e rëndë, nga e cila vuan. Ajo tha se lajmin e përjetuan më keq familjarët e saj edhe të afërmit, pasi ajo vete kishte kuptuar që kur ishte shfaqur sëmundja, por kishte zgjedhur të heshte edhe të mos kurohej duke lënë jetën në duart e sëmundjes. Nuk doja të jetoja, nuk e konceptoja dot veten të sëmurë, me kimjo dhe në shtrat, ka thënë ajo, teksa ka qenë bashkëshorti i saj i cili e bindi për të luftuar. Mbaja derën hapur vajzës dhe mbesave, po ike ti, do të iki dhe unë me ty, ishin fjalet e ti që e bërë Rezartën që të reflektonte. Rezarta Reçi tregoi se nuk e mendonte veten të mos ngrihej nga krevati edhe ndau në program një nga bisedat e saj me doktorin, i cili i kishte thënë, jo vetëm do të ngrihesh nga krevati, por edhe do të kthehesh në radio, gjë që ajo zbuloi se kishte ndodhur në tetor të këtij viti. Jam rikthyer në radio, është një dashuri. Ne ju urojmë asaj shërim dhe jetë të gjatë. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.